që nga marrëveshja e Brukselit e arritur në kuadër të dialogut midis Kosovës dhe Serbisë në vitin 2013, që rezultoi me mbajtjen e zgjedhjeve lokale në nëntor të po atij viti edhe në katër komunat veriore të Kosovës me shumicë serbe. Definitivisht, për të parë të kemi sukses organizimin e zgjedhjeve lokale në gjithë territorin e Republikës së Kosovës, ku do të marrin pjesë të gjitha komunitetet. Gjithashtu në instancë dëgjuam edhe një raport, apo mund të them informata shtesë nga OSBE-ja për eliminimin e disa pengesave teknike se përket të listës zgjedhore. Institucionet e Kosovës kishin arritur të shtrinin pushtetin juridik edhe në atë pjesë të vendit. Unë mund të vizitoj Kosovën, si kurse dhe çdo politikani serbis. Nuk mund të vija në Bruxelles nëse nuk do të ishim marrë vesh për këtë çështje. Por integrimi faktik i katër komunave veriore, Leposaviq, Zubin Potok, Zveçan dhe Mitrovic veriore, ndonë se kishte shënuar për parim, nuk kishte arritur të fitonte besnikërin e qytetarve serb ndaj shtetit të Kosovës. E vetmja rrugë për të ecur përpara është të marrësh pjesë në proceset demokratike dhe të mos bojkotosh, sepse askush nuk fiton nga bojkoti, nga pjesëmarrja fitojnë të gjithë. Kan kaluar 10 vjet që kur serbët e veriut morën pjesë për herë të parë në zgjedhjet e organizuara nga shteti i Kosovës, nga Komisioni Qendror i zgjedhjeve të shtetit të ri. Kishin rezistuar plot 10 vjet për të mos njohur asnjë institucion të Kosovës. Por një marrëveshje midis Kosovës dhe Serbisë kishte bërë që ata të dëgjonin kërkesën dhe këshillën e Beogradit zyrtar dhe të dilnin në zgjedhje. Marrëveshja ishte arritur në të njëjtin muaj, në prill, 10 vjet më parë. Synimi ishte integrimi i rreth 50.000 serbëve të veriut në shtetin e Kosovës, të shpallur më 17 shkurt 2008. Serbia u kishte bërë thirrje serbëve në Kosovën veriore që të merrnin pjesë për herë të parë në zgjedhje. KFOR-i, forca e NATO-s në Kosovë dhe policia e EULEX, misioni i Bashkimit Evropian, me automjete të blinduara, siguruan qetësinë zgjedhore, ndërkohë që helikopterët fluturonin në qiell. Më 13 prill të këtij viti, situata ishte kthyer pikërisht 10 vjet pas. E vetmja ngjashmëri ishte prania e KFOR-it dhe EULEX-it, ndërsa ndryshimi prania masive e policisë së Kosovës. Por serbët zgjodhën një rrugë tjetër, bojkotuan masivisht zgjedhjet në katër komunat veriore me shumicë serbe. Beograti zyrtar ishte ashpër kundër, ndërkohë që komuniteti ndërkombëtar, Perëndimi, Bashkimi Evropian dhe Shtetet e Bashkuara kishin dhënë dritën e gjelbër që zgjedhjet të mbaheshin pavarësisht nëse lista serbe, partia më e madhe e serbëve në Kosovë, merrte pjesë apo jo. Pyetja thelbësore ishte nëse serbët lokal, qytetarët, do të dëgjonin Beogradin si gjithmonë, apo do të dilni në zgjedhje për të treguar besnikërin ndaj shtetit të Kosovës. Pyetja tjetër ishte, a do të kishte përfaqësues të tyre që do të guxonin të garonin në këto zgjedhje? Në fakt, në fund, garoi vetëm një kandidate e pavarur në Zveçan, Slajana Pantovic, e cila shkoi për të votuar me përcjellje policore të forcave speciale të Kosovës dhe u kthye në shtëpinë e vet, po me përcjellje të policisë. Lart në veri, në Leposaviq, në komunën më veriore në kufi me Serbinë, kandidati për kryetar komune, Aleksandar Jablanovic, ishte tërhequr nga gara 48 orë para zgjedhjeve. Situata që prej nëntorit, në Serbinë që vendosën, serbët vendosën të largohen nga institucioni, shumë njerëz që
Më bështë se mua dhe partin time nuk duan që të shkojnë në zyrat e policisë për të votuar. Central Election Commission, KQZ mori disa vendime në tabelë në moment fundit, në tavolinë. Vendosëm që të bëhemi pjesë e kësaj e këtyre zgjedhjeve, sepse donim që të merrem kontrollin në Leposavić, që të lëvizë të heqnim listën serbe, sepse besojmë që lista serbe nuk punon në interesin e mirë të komunitetit vendit, janë të përfshirë në grupe kriminale dhe duan të largojmë. Shqetësimi kryesor për të ishte prania e madhe e policisë së Kosovës dhe në veçanti e forcave speciale. Në Zubin Potok serbët bojkotuan njësoj. I vetmi fshat shqiptar në komunë është Çabra, e cila nxori kryetarin e ri me vetëm 100 vota. Izmir Zeqiri fitoi me vetëm 13 vota më shumë se kundër kandidati i lëvizjes vetëvendosje. Ka ndo një shtetë, jo është Balkan, po dhe në Evropë, që ka drejta një pakicë sa që ka në sërbët në Kosovë. As një milimetr nuk i mungon, dhe më thonë qytetarit sërbë në krenarin e tina të jetë sërbi ma i madhë në butë. Po edhe mua nuk i mungon të jem shqiptari ma i madhë në butë. Tu është problemi. Perceptimet tash edhe mendësit, qëfare po prodhohen nga Sërbia dhe nga të tani ma, ta që janë e ndëgjojnë ato edhe në ndikimin edhe të në grupeve edhe kriminale që janë kësajte, dhe më thonë, janë të pabazuara për muë, të paargumentuara. Une e shonë një, që shme thonë, një krim që po i bëhet vetë sërbe për i vetë shtetit Sërbis. Pse po ndikon në jetën, në, që shme thonë, në mbyllin e jetës e qytetarit sërb, një pakise, drejt për së drejti që ndikohet tani për mes mekanizmat të ndryshme nga Serbia. Kështu që unë uroj që këtu të kuptohen këtë nivel, dhe më thonë të nivelit nalë demokracisë edhe të asoj që në afron në ive, në afron infrastruktura ligjore, kështu që besoj më u kuptohet drejt, nuk ishte me qenë ndonjë pengjesë. Çabra është simbol i vuajtjes së shqiptarëve në këtë zonë. Zona dhe fshati ku jemi tani është vërtet simbolik në veri të Kosovës, por jo vetëm. Fshati Çabër është i vetmi fshat shqiptar në komunën e Zubin Potokut me shumicë serbe. Prava krave të mi mund të shikoni lumin Ibër, i cili ndan fshatin Çabër, nga fshati përball i cili është një fshat serb. Po kështu në kodrat përball meje, më pas shtrihet Zveçani, përsëri një zonë e banuar me shumicë serbe. Pikërisht në këtë fshat dhe nga ky fshat nisën trazirat e vitit 2004, kur tre fëmijë të këtij fshati u mbytën në lumin Ibër. Kjo në një farë mënyre është edhe historia e marrëdhënieve shqiptaro-serbe në këtë pjesë të Kosovës. Tensione, incidente, një situatë që nuk gjen qetësi. Çfarë do të ndodhë në të ardhmen? Ndoshta këto zgjedhje do të jenë një lloj paralajmërimi se më në fund këtu duhet të gjendet një mënyrë se si mund të bashkjetohet pra komuniteti shumicë serb në këto zona me komunitetet pakicë që në këtë rast janë shqiptarët. Duke pasur, duke qenë në fakt në një Kosovë ku shqiptarët janë shumicë dhe serbët përbëjnë pakicën. Shkojmë drejt jugut. Mitrovica e Veriut është një gjysëm qyteti me shumicë serbe. Këtu shqiptarët u dëbuan masivisht në vitin 2000. 10 u vran dhe të tjerët u detyruan të lënë shtëpitë e tyre dhe të largohen. Rojat e Urës, grupe të rinj serb, kontrollonin hyrje-daljet në këtë gjysëm qytet. Para 10 vjetësh, edhe këtu serbët dolën për herë të parë në zgjedhje. Këtë herë, jo. Në nëntor të vitit 2022, lista serbe, partia më e madhe e serbëve në Kosovë, kishte vendosur të largohej nga institucionet qendrore të Republikës së Kosovës,
por edhe nga komunat në veri të vendit. Ne kemi vendosur të largohemi nga të gjitha institucionet politike, kuvendi, qeveria, dhe nga katër komunat në veri të Kosovës, por edhe që të largohen serbët, nga gjyqësori, policia dhe stafi administrativ në katër komunat në veri, do të deklaronte kryetari listës serbe, Goran Rakic. Pas vendimit të marrë në një takim me dyert të mbyllura në Zveçan, kishin dhënë dorëheqjen edhe antarët serb të policisë së Kosovës, të gjyqësorit dhe të prokurorisë në veri. Vendimi i listës serbe për largim nga institucionet e Kosovës kishte ardhur pas vendimit të autoriteteve të Kosovës për pezullimin e drejtorit të policisë së Kosovës për rajonin e Veriut, Nenad Gjuriç, i cili kishte refuzuar të zbatonte vendimin e qeverisë së Kosovës për riregjistrimin e makinave me targa të lëshuara nga Serbia për t'i kthyer ato në RKS, Republika e Kosovës. Targat serbe konsiderohen të paligshme nga autoritetet në Kosovë, por ishin toleruar me vite në veri të Kosovës. Rakic kishte deklaruar se vendimet për largim nga institucionet do të zbatohen deri në momentin kur Prishtina të filloj të respektoj të drejtën publike ndërkombëtare dhe marrëveshjet e arritura në Bruxelles. Kjo do të thotë konkretisht derisa të tërheqin vendimet e njëanshme dhe të kundërlishme për regjistrim, derisa të formojnë Asociacionin e Komunave Serbe në përputhje me marrëveshjen e parë dhe të gjitha marrëveshjet e tjera të lidhura me këtë çështje në dialog, kishte thënë ai. Presidenti Osmani pati reaguar duke thënë se autoritetet e Kosovës do të marrin hapa për të garantuar sigurin publike në çdo cep të territorit të Kosovës në bashkëpunim të ngushtë me partnerët ndërkombëtar. Ndërsa kryeministri Albin Kurti ishte drejtuar serbëve të Kosovës, duke ju bërë apel që të mos binin pre e manipulimeve politike dhe lojrave geopolitike. Unë nuk jam kryeministër kundër jush, por Beogradi është kundër meje, pati deklaruar Kurti. 20% të qytetarëve që janë të një, për shembull, bashki ose të themi shembull Leposavicit apo Mitrovicës së Veriut kanë drejt të bëjnë peticion. Nëse janë 18.000 banorë në Mitrovicë të Veriut, 3.600 të quajnë në PZAP, në KQZ, dhe pastaj në bazë të asaj mund të edhe të revidohen të gjitha zgjedhjet. Pra jemi hinë në një rreth vicios dhe unë besoj që këto, ky manifestim i sotëm i shkon për shtati vetëm Vučići dhe askujt tjetër. Por serbët e Veriut dëgjuan ashtu si që pritej Beogradin. Nuk janë kthyer në institucionet e Kosovës dhe bojkotuan masivisht zgjedhjet lokale, duke bërë që për herë të parë, kryetarët e zgjedhur me pak qindra vota të jenë shqiptarë. So, i përket aspektit legitimitetit, me ligjet të Republikës Kosovës nuk parashihet kurfar kufizimi në përqindje të daljes së votuesve. Rrjedhimisht, ai kandidat i cili merr më shumë vota bëhet kryetar formal i komunës cilën do ta udhëheqë. Kështu që në këtë aspekt jena në rregull. Sa i përket arsyes së mosdaljes së serbëve, vlen me theksu se lista serbe e cila në zgjedhjet e mëhershme i ka terrorizuar komunitetin e vet, ka një humbje të madhe në përkrahje, që është diçka shumë pozitive. Kështu që qytetarët serb, komuniteti serb më nuk do ta ketë as kërcënimin, as shantazhin, edhe mjetet e tjera. Por a do të mund të qeverisin ata në komunat me shumicë dërmuese serbe? A do të mund të hyjnë dhe të qeverisin nga ndërtesat e komunave? A do të ketë ndonjë lloj komunikimi me serbët e Veriut? Gjasat duken të pakta. Edhe vetë qytetarët shqiptar nuk duken shumë optimist.
Hajgare për më duket. Sko kur që. Unë jetoj anej, po spesho diçka nej sukses për këtu zgjedhje. Vallojmë që kanë lullojnë atë qështu. A mundet me qeveris dikush një shqiptarët? Jo, jo, zbesoj. Zbesoj shumë se janë, se unë jetoj në veri, më bashkë me destyne. Qa ki me folë diçka. Kjo përndohet ndollojnë a janë të lu shumë pa lidhje. Një qeveri smot me polici, non stop, me roje, me... Veriu i Kosovës vazhdon të jetë një realitet më vete, që e vëre sa po kalon urën kryesore të Ibrit. Asnjë flamur i Kosovës, vetëm flamuj serb. Flitet serbisht dhe moneda në përdorim është dinari serb. Jemi i viktimet të dy e palat. Qytetart e zakonshëm janë në bazë ditore në përshantazhime dhe presion nga regjimi e diktatorit Zotri Vučić nga Beogradi. Në anën tjetër e kemi një, si pas mendimi e shumicës e serbëve nga veriu e Kosovës, ultranacionalist cili udhëheq pushtetin në Prishtinë. Ajo nuk është mendimi impersonal. Si gazetar, veç që jam të dërgu informatat e ju, sepse jam brenda këtë komunitetit me cilin jam të pi kafe çdo mëngjes, edhe jemi të shku në do aktivitete të ndryshme. Kuptueshme është që më do këtë Prishtina zyrtare nuk ka mekanizm për me u bindë serbët për asgjë. Pse kemi erdhë në këtë situatë? Mendimi im personal është që kjo është e pasoja e vendimet e një anshëm nga ana Prishtina zyrtare edhe Beogradi zyrtare. E vetmja shenjë që të kujton se je në Republikën e Kosovës është policia e Kosovës, e cila është e vendosur në të gjitha rrugët kryesore dhe në stacionet e policisë. Por a mund të vihet veriu nën kontrol me polici? Situata faktike është kthyer 10 vjet pas, si atëherë kur serbët nuk ishin pjesë e asnjë institucioni të Kosovës, dhe e gjithë jeta e tyre dirigjohej nga Beogradi. Kosova humbi në pak muaj çfarë do dhe sa do pak integrim të serbëve të veriut, që kishte arritur në 10 vjetë.